përshëndetje në zënës. Jeni në orën e gjuhës Shqipe dhe njësia për sot është teksti dramatik narrativ. Fjalimet Fusha kurikullës, gjuhët dhe komunikimi Lënda gjuhë Shqipe Klasa 7 Shkalla 3 Mësim dhenëse Qëndresa i Brajberisha Rezultatet e të nëzënit për orë mësimore Kupton qëllimin e një fjalimi përpilon një fjalim me tem të caktuar. Fjalët këq, fjalim, qëllim, ide, mas. Teksti mësimor, gjuha Shqipe 7, faqe 55, si dhe disa fotën nga interneti. Qka janë fjalimet? Fjalimet janë tekste tipike të natyres nëzitëse. Për mes tyre, plasohen ide dhe bëhen përpjekje për të ushtruar ndikim e për të krijuar opinion të masat e njerëzve. Këto loje tekstesh janë emocionale, në mënyrë që të depërtojnë më thellë në veçëdien dhe në ndërgjegjen e dëgjuesve, për të krijuar efektet e synuara nga folësi. Në ekranin tuaj është faqur një fotografi që duket që është skëndërbeu në fjalimin e parë të ti në kryj. Të shohim se qka përmban a i fjalim. Edhepse nuk është i gjithë fjalimi, por është këputur një pjesë prej ti. Fjalimi i parë i skëndërbeut në kryj. Liri nuk u aso la unë, por e gjeta këtu. Sa po më shkeli këmba në trualin tuaj, sa po dëgjua temrin tim, mu derdhet me vrap të gjithë. Më erdhet me vrap për para, kush e kush më parë. Si kur të kishit dëgjuar, se unë gritën nga varët etërit, vëllëzërit, bije tuaj. Si kur të kishin zbritur këtu gjithë përëndit. Ju më latë prapa, ju mi lidhët me njëherë duartë. Ju më mbytët me shërbimet, ashtë të më dha, dhe me një gaz shpirëtëror aqë të madhë. Sa që duket se ju më keni bërë tash aqë robë, sa edhe të lirë. Mbretërin dhe këtë qytet nuk u adha shunë, po ju ma dërzuat mua. Armët nuk u aso la po ju gjeta të armatosur. Lirin e pash se e keni kudo, në krahërorë, në ball, në shpatat e në ushtat, si dhe kujdestare të pa të lën nga babai im, e vut përsëri në vend, me kujdes e me besnikri të pandryshuar, spektrin që ma ruajtët deri në atë ditë, dhe më bët përsëri me mundin e punën tuaj të papërtuar. Zotë të mbretërisë e të pareve të mi Pa derdhur gjak Për para tash Për të shtënë dorë mëndime në përëndive Dhe qka mbetet Pjesën më të madhe të punës E kemi mbaruar Kruja është e fituar Do të thotë që kjo është një pjesë shkëputur Nga fjalimi i skëndërbeut në kruj Një fjalim tjetër Që mbetet ta veqojmë Në këtorë mësimore, është edhe Aniez Gonge Bojagev, që nje e njohim si nën Tereza, lindi në Shkup me 26 gusht të vitit 1910 dhe vdeq me 5 shtator 1997 në Kalkuta. Në indi, ishte humaniste e njohur shqiptare pje strukturore e fjalimeve të saj publike, kanë qenë edhe lutjet. Shqiptante e ligjerante lutje, njësi zgjem shpirtëror, nga e cila burojnë forcat dhe energjit e brendshme, mund në situata më të rënda të jetës e historis. Lutjen për të hapur udh shpirtërore, për të kryuar ndjesi shpirtërore, për t'i manifestuar dhuntit e shërbimit e të bamirësis. Mu ashtu, si e thot në fjalimin e datës një mbëdhjet 1979, e që konsiderohet si ligjerata e saj programatike. Në ekranin tuaj është faqër fjalimi i nën të rezës në vitin 1979, apo mund të themi një ndër fjalimet e saj. O Zot, më bërn të jem mjeti pa që sate. Ku ka urejtje, bën të siel dashurin. Ku ka fyërje, bëj të siel faljen. Ku ka mos pajtim, bëj të siel bashkimin. Ku ka gabim, bëj të siel të vërtetën. Ku ka dëshpërim, bëj të siel shpresën ku ka pikëllim, bëj të asjel gëzimin. Ku ka e bëj të asjel dritën. O Zot, bëj që unë të mos kujdesem, të jem e ngushëlluar, por të ngushëlloj. Të më kuptojnë, por të kuptoj të tjerët. Të më duan, por t'i dua. Sepse, duke dhuruar, fiton. Duke falur, fiton e fiton faljen, duke vdekur e fiton jetën e amshuar. Duke qenë një misionare paches, ajo edhe e fiton qmimi Nobel. Ajo ishte një misionare me një gjuhë univërzale, gjuha e dashuris që nuk një kufi, ose për jashtem, dhe nuk ka preferencen veçse për të braktisurit në shoqri. Ky përkushtim fitoj respektin e saj në të gjithë botën dhe në vitin 1979 ajo nderua me qmimi Nobel për pachen. Me këtë fjalim, për atë nën të rezës, po e përmbyllim njësin mësimore. Ju palëmderit për vëmendjen, miru takofshim orën tjetër.